Veni jem nuk o n'tokë, oj fisnike. Nëse ju jeni tu menu që unë kuzhiniere kom u bo, këto harrone, menën s'e kam. Po veç që ky rusat ka dalë hakesh. Në vakt kom kallzu. Zoja e shpisë e ka lojën kogja kogja t'ron. E familja jote, shpia. Shpinë le ta man qajo zoja që ja ka qitë synin prej fillimit. Jo, Daut, jo. Veç Allahu na rujt, me ndodhë diçka e madhe atëherë po, ama për qështu jo, le mos shko. Jo, valla babë s'e di. Ama po m'doket sonte, do punë të burrav, janë tu i pagu gratë. Qyre Rust, mos u ban shumë i meçëm. Natë keqe. Se burrit nuk i ka hije me folë shumë kur e ka shlirë në të natë. Babë, a përgjithë je idhnu me nanën, a? Jo, bre çka babës. Jo çka, jo. Non, a po takona? Po jenë mësu e zemër. Se buka je nis mu bo para se mu çu ata prej gjumit. E, pse sot s'e paskam bo pra? Se nona pra më ty ta dorëzoj kuzhinën. Eh, mër bir, me pas kanë ashtu, ja kish gdhen trunin para se me ardhë këtu, tash vono. Po e nona jam, më goti që të rusën, po i bre vallahi qatë dit që ta marrë nusën, veç ki me pa që të kam e rani saqat, maje n'men që po të tham. E valla, kur s'un e boni trabuk për robt e shpisë, ta dish që ajo shpi s'vyn bash për kurgja hiq. E këqyr mërë ti jorgonin tonë. Nga më klesh ka po të tham. Në pas dorë ti që aty. E në pa që shtiti nusën, me ma lujt mu qatë luj. O vallahi dije se... E, ku ta bëjsh morën? Mos prit se të vet ajo. E si çka po dokna unë o Rus? Si baba jam, valla. Ama unë i me, tash do të me vetë edhe nonën. Hajde, datë, hajde mi gatish. Po rrim që do se Çfarë dielli na kënaqi krejt? Ka rust. Ka ju? A ka i ria se kokëdasi mu konë dy shpia ju. Klea, çka ki që ka jama? Ja valla s'pe përule. Unë jam tu prit mu bo gjyshe, mi rrit nipat e mesat. E jo tash unë me mësu këta qysh bëhet kafjalli. Se me kon ti burrë, qika jem, e gnusja jote nuk i shkojt aty mrena. Hakun e familjes tem, Adem, që na ke marrë ftyrën me motrën tonë. E, bo, bre! Dhe unë rrësho që sa?